Dalin emrat, deputeti Parti Socialiste dhe ish-ministri LSI-s do të shpallen së shpejti non grata nga SBA. Ish-ministri LSI-s Lefter Koka dhe deputeti i ri i Partisë Socialiste Orland Rakipi nuk do të kenë mundësi të marrin vizë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pas një vendimi që pritet të bëhet zyrtar nga Departamenti Amerikan i Shtetit së shpejti. Këta janë emrat që sapo ka shpallur Albania Post, e cila ka bërë me dije që një ditë më parë se dy deputetët të zgjedhur të Parlamentit të Shqipërisë nuk mund të shkojnë dot më drejt Amerikës dhe tashmë emrat po bëhen publik.